Struktura e posaçme anti-korrupsion nisi zyrtarisht punën këtë premte me prezantimin e kryetarit të ri Arben Kraja. SPAK do të hetoj korrupsionin në nivellet e larta, si dhe krimin e organizuar. E drejtuesi i ri Arben Kraja u zotua se do të bëjë një skuadër të fortë dhe do të punohet intensivisht për arritjen e rezultateve konkrete. Në radhë parë falenderoj Këshillin e Lartë Prokurorisë, të gjithë anëtarët e Këshillit për procesin korrekt, transparent dhe ligjor të përzgjedhjes së ne prokurorëve të SPAK-ut, po të 8 prokurorëve, po ashtu edhe për procesin e përzgjedhjes së drejtuesit. Mendoj që bashkë me zotin Dumani dhe bashkë me zotin Kondili do bëjmë një skuadër shumë të fortë me plot kompetencë. Tash koha është për punë, nuk është për llafe, kemi shumë punë për bërë. Gjatë prezantimit të trupës së SPAK, kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi u kujtoi anëtarëve të strukturës antikorrupsion se pritshmëritë janë shumë të mëdha. Kemi qenë në ballë të punës për krijimin e institucioneve të reja të drejtësisë penale. Ato tani janë të krijuara dhe ne presim që dritat e skenës të zhvendosen aty ku duhet jenë, tek institucionet e reja të drejtësisë penale, cilat do të japin produktin për cilin është bërë gjithë reforma në drejtësi, për cilin kemi punuar edhe ne si Këshill gjatë gjithë këtij viti. Një ditë më parë, 8 prokurorët bën betimin tek presidenti i Republikës, ndërkohë që pak orë më vonë KLP zgjodhi me shumicë votash Arben Krajën si drejtues të ri të SPAK. Struktura e posaçme anti-korrupsion është vendosur në ndërtesën ku për 15 vite me radhë punoi Prokuroria e Krimeve të Rënda, e cila tashmë është shkrirë. Janë 10 dosje që duhet kalojnë në duart e prokurorëve, e po ashtu të tjera do të shqyrtohen nga trupa e re. Me ngritjen e SPAK, i hapet rruga edhe krijimit të byrosë kombëtare të hetimit, që do të ketë mbështetjen e posaçme të amerikanëve.